Liderët e Ballkanit diskutojnë në Shkup planin e rritjes ekonomike, SBA dhe BE deklarojnë se çdo shtet që kërkon të pengojë fqinjin do të ndëshkohet. Shqiptaro amerikani Agron Neza merret në pyetje nga prokuroria e posaçme dëshmon mbi lidhjet shqiptare të ish agentit të FBI-s Charles McGonigal. Operacioni gjyra antidrog në gjithë vendin kundër shpërndarësve të lëndëve narkotike, 273 persona në pranga kapet drog dhe armëzjarri. Masivi shkëmbor zë poshtë të riu në përmetë, ndërsa flinte në shtëpi, 25 vjeçari nxirret pas disa orësh dhe dërgohet në një spital në Greqi. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Udhëhecit e vendeve të Ballkanit Perëndimor kanë diskutuar sot në Shkup mbi planin e rritjes ekonomike të rajonit tonë. Ndihmës sekretari amerikan i Shtetit për Europën, James O'Brien, theksoi se kushdo që pengon integrimin do të përballet me ndëshkim, ndërsa kryeministri Edi Rama kërkoi krijimin e një rrethi politik për të diskutuar në vazhdimsi të ardhmen e përbashkët. Për liderët e Ballkanit Perëndimor, mesazhi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian ishte i njëjtë: të mos bllokojnë njëri tjetrin në proceset integruese. E nëse kjo ndodh, si Washingtoni dhe Brukseli paralajmëruan masa ndëshkuese. Nuk do të ketë mundësi për të penguar rrugtimin e njëri tjetrit. Kushdo që tenton të pengojë diçka do të përballet me ndëshkime. Nëse një shtet dëshiron të presë, të vëzhgojë, atëherë qytetarët e atij shteti do të vendosin nëse këta lider politikan janë të duhurit. I qartë ishte edhe mesazhi për fajsuesit evropian Gerd-Jan Kopman. Kemi vendosur një kusht në këtë plan të rritjes e që thot se ju nuk duhet të blokoni fqinjet tuaj. Duam që të vini me ne. Nëse nuk i blokoni fqinjet, do t'ju pranojmë, por nëse i blokoni, atëherë nuk do të keni qasje në tregun e brëndshëm, pasi shpenzimet e brëndshme nga mos bashkëpunimi janë shumë të mëdha. Në të njëjtën linjë duket se ishte edhe kryeministri Edi Rama, i cili kërkoi nga liderët e rajonit që të punojnë drejt integrimit në Bashkimin Evropian, duke lënë pas mos marrëveshjet mes vendeve. Duhet të vendosim një rreth politik si ai i darkës së kaluar. Të takohemi rregullisht për shkak se edhe pse jemi shumë entuziast, ne jemi Ballkanas. Nëse nuk na mblidhni në tryez, mund ta dreqosim sërish. Koordinimi teknik është shumë i rëndësishëm. Ministrat ekonomik të kenë mesazh të qartë nga liderët se duan të harrojnë historinë dhe çfarë ngjyre është flamuri i vendeve tona. Flamuri më i rëndësishëm është ai i BE-s, nëse duam ta realizojmë e të mos e humbasim këtë mundësi. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti kishte një apel për Serbinë dhe Bashkimin Evropian duke kërkuar integrim më të shpejtë të vendeve për shkak se i gjithë rajoni rrezikohet nga Rusia. Qarkullimi i mallrave kërkon besim të ndërsjellë dhe raporte normale mes shteteve tona, institucioneve dhe popujve tanë. Kjo nuk mund të ndodhë nëse liria e lëvizjes së mallrave shfrytëzohet për transportin e armëve dhe municioneve dhe sponsorizohen sulme terroriste. Raportet normale janë kyçe për shfrytëzimin e potencialit të rajonit dhe përmirësimin e mirëqenies së qytetarëve tanë. Tryeza e Shkupit mes liderëve të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian u mbyll me një angazhim: ngritjen e një mekanizmi i cili do të kontrollojë zbatimin e nismave dhe reformave të kërkuara dhe të financuara si nga Washingtoni dhe nga Brukseli. Për Vision Plus nga Maqedonia e Veriut, Enkelida Mema. Dhe në një bashkëbisedim me gazetarët pas samitit në Shkup, kryeministri Rama tha se Ballkani synon integrimin në tregun e brendshëm evropian. Klima e këtij samiti sipas tij ishte shumë pozitive dhe të gjithë duan të krijojnë lehtësi për qytetarët e vendeve përkatëse. Pas përfundimit të takimit mes liderëve të rajonit dhe përfaqësuesve amerikan dhe europian në Shkup, kryeministri Rama zhvilloi një bashkëbisedim me gazetarët. Kreu i qeverisë bëri të ditur se atmosfera ishte shumë e mirë, duke mohuar zërat se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u bë shkak për anulimin e konferencës së përbashkët për shtyp. U fol për temat e kësaj sfide shumë të madhe që është përfitimi me sukses i të gjithë vendet rajonit nga plani i ri rritjes i Bashkimit Evropian dhe mos në trajtimin e këtyre marrëdhënieve si marrëdhënie natyrës personale. Këtu nuk ka asgjë personale,
Dhe në fakt është e parë që unë jam në një dark së bashku me të dy, Albinin dhe me presidenti Vučić, edhe nuk më rezulton që ndodhi në një gjë tjetër përveç se u bë një komunikim pozitiv. I pyetur nga Vision Plus mbi përfitimet konkrete të Shqipërisë nga plani i rritjes, Rama tha se miliardat nuk janë më të rëndësishmet. Në kuptohet se pjesa më rëndësishme e procesi janë këto miliardat, janë shumë patjetër të rëndësishme për ne, por është integrimi në tregun e brendshëm evropian, i cili për shembull në integrimin në tregun e brendshëm evropian, vetëm nga ndryshimi i regjimit të transaksioneve financiare që bëjnë qytetarët, parashikohet që vetëm nga kjo, me këtë proces, parashikohet që dhe shqiptarë do të mund të kursejnë mbi 20 milion euro në vitë. Kryeministri lajmëroi një samit në fund të muajit të ardhshëm për Ukrainën dhe vizitën e presidentit Volodymyr Zelensky në Tiranë. Po përgatisim një samit në Tiranë për Ukrainën dhe do të kemi të pranishëm presidentin Zelensky, ndërkohë që paralisht me të do të përpiqemi që në atë hartë kohore të kemi edhe takimin tjetër të liderëve të rajonit me përfaqësuesit e sotëm. Sa i takon çështjes për afrimit të integrimit të Kosovës në NATO, Rama tha se kjo është një punë e përditshme e qeverisë shqiptare. Bashkëranca dhe opozita gjetën konsensusin në Bruxelles duke miratuar deklaratën në Komitetin e Stabilizim Asociimit. Ministri Jashtëm Igli Hasani nënvizoi domosdoshmërinë e bashkëpunimit pasi qytetarët sipas tij duan një integrim pa vonesa. Komiteti i Stabilizim Asociimit BOE-sh Shqipërinë në Bruxelles shënoi tryezën e parë ku mashuranca dhe opozita diskutuan pa i penguar njëri tjetrit fjalën e për më tepër të dy palët miratuan me konsensus deklaratën finale të këtij takimi. Partia Socialiste miratoi të gjitha kërkesat demokratëve për të futur tek rekomandimet shqetësimet e opozitës për reformën zgjedhore dhe komisionet hetimore. E në emër të qeverisë shqiptare, ministri për punët e jashtme dhe Evropën Igli Hasani theksoi se integrimi mbetet prioritet për Tiranën zyrtare. Qeveria dhe qytetarët e Shqipërisë presin të hedhin hapin tjetër në procesin e integrimit, duke hapur negociatat për kapitujt themelor, pa vonesat më teshme në fillimin e vitit 2024. Në emër të Partisë Demokratike, Tabaku e Bardhi përcollën në Bruxelles shqetësimet e opozitës për situatën në parlament dhe qasjen e mazhurancës socialiste. Aktualisht ne po punojmë për ligjin për komisionet hetimore dhe rolin që opozita duhet të luaj, dhe jam e keqardhur të them se ligji i ri për komisionet hetimore nuk është konsensual. Situata jo normale dhe funksionimi jo normal i parlamentit lidhet me të drejtat kushtetuese që deputetët e opozitës kanë. Sot në Bruxelles, mazhuranca socialiste që të gjuhë në kompromisit me opozitën për çështjet e integrimit, por nuk ndodhi e njëjta gjë me Greqinë. Kryetari i delegacionit Parlamentit Evropian, Kefalojani, ngriti sërish çështjen e kryetarit të zgjedhur të Bashkisë Himarës, Fredi Veleri. Unfortunately, this issue... Fatkesish, kjo nuk është një çështje dypalshe mes Greqisë dhe Shqipërisë, kjo çështje është një çështje europiane, një çështje mes Europës dhe Shqipërisë. Mr. Beleri... Çështja e zotit Beleri është një çështje e reformës në drejtësi dhe duhet vazhdoj të trajtohet si e tillë. Kjo çështje nuk është europiane, do të vazhdoj të mos jetë çështje europiane. Ne presim të bashkohemi Greqisë dhe vendeve të tjera për të bërë antar të bashkimit evropian. Koha kur qeveritë merreshin me gjykata politike ka përfunduar. Pak javë më parë, Komisioni Evropian rekomandoi hapjen e negociatave për Shqipërinë për kapitujt themelore. Vendet anëtare të BE-s janë dakord që Tirana zyrtare ka plotësuar detyrimet për mbajtjen e konferencës së dytë ndërqeveritare. E vetmja pengesë në këtë proces është Greqia, e cila ka vendosur veto kundër Shqipërisë duke kërkuar që Fredi Beleri të betohet si kryetari i Bashkisë së Himarës. Ishë kryeministri Sali Berisha, edhe pse ndodhet në masën arrestit shtëpiake prej një muaji tashmë, duket se nuk e ka braktisur rutinën për një jetë më të shëndetshme.
Në këto kushte, zoti Berisha ka shfrytzuar taracën e pallatit ku banon për të bërë ecje sekundër duket edhe në këto pamje. Ish kryeministri nuk e respektoi masën e vendosur më parë nga gjykata e posaçme për detyrim paraqitje. Matej Spak kërkoi autorizim nga kuvendi për heqjen e lirisë ndaj tij, kërkesë e cila u miratua nga kuvendi. Zoti Berisha është në hetim për korrupsion pasi dyshohet se favorizoi dhëndrin e tij Jamar Bërmaltezi në lidhje me privatizimin e ish kompleksit sportiv Partizani në Tiranë. Agron Neza është paraqitur sot në prokurorinë e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit për të dëshmuar lidhur me dosjen McGonigal. Ai dyshohet se i ka dhënë ish zyrtarit të lartë të FBI-s një shumë prej 225.000 dollarësh. Në deklarimet që McGonigal ka bërë në SBA, ka thënë se kishte detyrimin të tregonte origjinën e këtyre parave që ai pretendon se janë dhënë për çështje private. Më 24 janar 2023, deputeti Gazmend Bardhi i PD-s depozitoi në SPAK kallëzimin për nisje të hetimeve ndaj kryeministrit Edi Rama duke pretenduar se i ka dhënë parat përmes Agronezës në funksion të lobimit në favor të tij. Charles McGonigal u dënua me 4 vite e 2 muaj burg nga gjykata federale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkelje të sanksioneve të vendosura ndaj oligarkut rus Oleg Deripaska. Prokuroria e Tiranës ka sqaruar sot se për hetimin e 21 janarit ka kërkuar edhe ndihmën e autoriteteve të huaja. Në njoftimin e shpërndar për mediat, organi akuzës bën të ditur gjithashtu se do merre në konsiderat edhe aktet e gjykatës europiane për të drejtat e njeriut. 13 vjet nga vrasja e 4 protestuesve në bulevardin Dëshmorët e Kombit, prokuroria e Tiranës ka kërkuar ndihmën e autoriteteve të huaja për të hedhur dritë mbi ngjarjen. Fjala është për predhën që është gjetur në kokën e Alex Nikës, por edhe prova të tjera që ende nuk janë zbardhur e që lidhen me vrasjen e Hekuran Dedës. Në funksion të hetimeve të zhvilluara prej prokurorit është vendosur të bëhet vlerësimi dhe ekspertimi i provave të sekuestruara gjatë kqyrjes së vendit të ngjarjes dhe kqyrjes së viktimës, duke ju drejtuar autoriteteve kompetente të huaja, prej të cilëve për shkak të sensibilitetit dhe natyrës së çështjes është kërkuar konfidencialitet. Organi akuzës bën të ditur se në hetimet që do të kryej, do të marrë parasysh edhe vendimin e gjykatës europiane të drejtave të njeriut, ku thuhet se vrasja e Alex Nikës dhe Hekuran Dedës ishte krim shtetëror. Duke kujtuar respektimin e garancive të një procesi që është në hetim, bëjmë dije se gjatë hetimeve që do të kryen, do të mbahen parasysh edhe aktet e gjykatës europiane për të drejtat e njeriut që kanë lidhje me këtë procedim penal. Prokuroria pranoi se me gjithë hetimet e kryera, vrasja e protestuesve dhe plagosja e 7 personave të tjerë është ende pa autor. Më 21 janar gjetën vdekje në mes të bulevardit Alex Nika, Ziver Veizi, Hekuran Deda dhe Faik Myrtaj, gjatë protestës së opozitës së atëhershme që drejtohej nga Partia Socialiste. Të shtëna me armë zjarri janë dëgjuar sot në fshatin e Bruzmal të rrethit të Krujës. Sipas të dhënave paraprake, bëhet e ditur se një person ka mbetur i plagosur në rrethana e ndet Paqarta. I plagosur është nisur me makinë drejt spitalit, ndërsa policia nga ana e saj akoma nuk ka mbërritur në vendin e ngjarjes për shkak të rrugës së vështirë. Po ashtu nuk dihen ende asgjë mbi autorin dhe motivet e krimit. Të paktën 273 persona përfunduan në pranga gjatë operacionit policor antidrog të titulluar Tempulli 2. Agentët shkatruan 7 grupe kriminale dhe sekuestruan gjithashtu sasi të mëdha lëndësh narkotike dhe armë zjarri. Një tjetër operacion bar-kombëtar është zhvilluar nga policia kundër shpërndarësve të lëndëve narkotike. Tempulli 2, operacioni i cili ka nisur për i disa javësh, është finalizuar me 66 hetime proaktive. Peshën më të madhe të këtij aksioni e mban antidroga e Tiranës, ku janë me 10 rata arrestuar. Drejtori i përgjithshëm i policisë tha se në total në rang vendi janë kapur 273 persona, duke goditur 7 grupe kriminale që trafikonin dhe shisnin drogë kryesisht në zonat urbane. Kanë iniciuar 66 hetime proaktive për goditjen e antarëve të grupeve kriminale. Janë marrë 295 urdhra ndalimi, vendime arresti, si dhe 306 vendime kontrol. Policia e shtetit ka arritur që të
finalizoi arestimin, dalimin dhe arestimin flagrant pra të tre nocionet për 273 shtetas. Kemi të goditur antaret e 7 grupeve kriminale. Ministri i Brendshëm Tauland Balla tha se gjatë aksionit është sekuestruar një sasi e madhe droge si dhe armë zjarri. Sasia lëndë narkotike të sekuestruar është shumë e madhe, krahasuar me pritshmëritë dhe ndërkohë që vazhdon puna jonë për të intensifikuar rezultatin edhe përsa i përket një momenti tjetër që është lufta kundër armëmbajtjes pa leje. Edhe në gjatë këtij operacioni keni një numër të konsiderueshëm armësh pa leje të sekuestruara. Të arrestuarit kishin baza të shpërndarjes edhe pranë shkollave dhe gjimnazeve të ndryshme, duke rritur rrezikun që përdoruesit të jenë adoleshentë. Jo pa qëllim kemi zgjedhur të jemi pranë një shkolle të mesme se na duhet domosdoshmërisht të arrisim prezencën tonë në territor për të garantuar shkolla të sigurta. Paketa e sigurisë shkolla është një prej sukseseve tona të para, e cila do të vazhdojë të konsolidohet. Operacioni Tempull i 2 vijon ende për arrestimin e personave të tjerë të përfshirë në këto grupe kriminale. Shkëputja e një masivi shkëmbor në fshatin Qarshov të Përmetit dhe rënja mbi një banesë la të plagosur një 25 vjeçar. I riu i cili u nxor vetëm pas disa orësh, pasi shkëmbi kishte bllokuar këmbët, u dërgua më njëherë në spitalin e Konicës në Greqi. Ky është momenti kur një 25 vjeçar nxirret në gjendje të rënd nga shtëpia e tij pasi një masiv shkëmbor ra mbi çatin e shtëpisë në fshatin Qarshov të Përmetit. Masivi i cili rrëshqiti nga mali duke përfunduar mbi çatin e shtëpisë së Riut Dimitër Vangjeli, i zuri gjymtyrët duke i bllokuar lëvizjen. Ekipet e emergjencave civile, shërbimet të policisë dhe e zjarfikses shkuan me njëherë në vendngjarje në ndihmë të tij dhe pas disa orësh përpjekje mundën ta nxirrnin. I riu u dërgua me njëherë në spitalin më të afërt me fshatin Qarshov, atë të Konicës, për të marrë ndihmën mjekësore pasi mori lëndime të rënda. Aktualisht ai është jashtë rrezikut për jetën, ndërsa fatmirësisht pjesëtarët e tjerë të familjes nuk pësuan asnjë lëndim. Për pak ditë futemi në muajin shkurt, por mira punonjës të shëndetësisë në gjithë vendin nuk kanë marrë ende pagën e muajit dhjetor. Shkak janë bërë vonesat e gjata në degën e Thesarit në Tiranë dhe në fondin e sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor. Muajit janari ka mbetur edhe 9 ditë për të përfunduar, por punonjësit e spitalit rajonal të Shkodrës ende nuk kanë marrë pagën e dhjetorit të vitit të kaluar. Mbi 700 mjek, infermier, sanitar dhe punonjës të administratës së këtij institucioni janë pengi i vendimit të autoriteteve, edhe pse vetë spitali ka kryer në kohë procedurat e kalimit të pagave. Bluzat e bardha ishin në prag të bojkotit të punës këtë fillim jave, por e shtyn vendimin për të mos penalizuar pacientët. Në kjo se vazhdon kjo situatë, normalisht do të marrën masat e nevojshme, do të bëhen diskutimet me personelin, me antarësinë e kësaj sindikatet, ku normalisht do të marrët një vendim i caktuar ku do t'ju baj me dije ditë në vazhdim. Çdo janar pagat shtyhen me disa ditë, por këtë herë vonesa ka kaluar çdo limit, jo vetëm për punonjësit në Shkodër, por edhe për qytetet e tjera. Është data 22 dhe menohet që sot nuk do të marrën pagat e personelit sistemit shëndetësor. Kja është një neglijencë e jashtëzakonshme e Ministrisë Shëndetësisë, faktikisht, për arsye se spitali procedurat e veta i ka kryer në kohë, por Ministria Shëndetësisë nuk ka bërë mujtën kalimin e fondeve as në këtë datë 22 që jena sot. Vonesa e pagave është një fenomen shqetësues, pasi shumë prej këtyre familjeve e kanë burim të parë të ardhurash dhe nuk po arrin të kryen shlyerjen e detyrimeve të tjera që i kanë shtetit, si ujë, drita e të tjerë, që më pas i paguajnë me kamat vonesë. Ndërkohë, kreu i sindikatës së punojësve të shërbimit shëndetësor Gent Stroni fajson thesarin e shtetit që ka bllokuar pagesat. Sipas tij, së fundmi është lajmëruar se rroga do të kalojnë në 26 janar. Ministria e Financave nga ana tjetër shpjegon se vonesa në kalimin e pagave për infermierët vjen si pasojë e mosdorëzimit në kohë të dokumentacionit të nevojshëm nga ana e fondit të sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor. Ky fund sqaron se kjo procedurë është mbyllur të premte vetëm për infermierët dhe pritet që pagat të kalojnë brenda ditës. Mira të tjerë duhet të presin ende.
Dy turistë zviceran që kishin mbetur të bllokuar në malin e Korabit në Dibër, që prej të dielës janë shpëtuar gjatë ditës së sotme. Turistët ishin izoluar pasi në zonë kishte rënë një ortek. Pasi identifikoi vendodhin e tyre, policia lokale ndërmori operacionin e kërkim shpëtimit. Largimi i të huajve nga vendi, ku kishin mbetur, u realizua me ndihmën e KFOR-it, për shkak se helikopteri ynë i Ministrisë së Mbrojtjes e kishte të pamundur të ndërhynte në këtë zonë. Turistët u transportuan me njëherë në spitalin e traumës këtu në Tiranë, për shkak se njëri prej tyre kishte dëmtime në këmbë. Dëbora i ka lënë vendin në ngricave gjatë orëve të fundit. Disa fshatra në zonat malore të Veriut dhe Juglindjes janë ende të bllokuara. Banorët po përballen edhe me mungesën e energjisë. Rreshtet e dëborës kanë pushuar këtë të hënë, por temperaturat kanë shkuar deri në minus 5 gradë Celsius në Veri dhe Juglindje të vendit. Sfida më e madhe e autoriteteve vendore në këtë orë është hapja rrugëve rurale dhe rikthimi i energjisë elektrike. Në bashkin Fusharës është punuar gjatë natës për hapjen e rrugës së Iballës, ndërsa ende të bllokuara mbeten ato në Fierz, Blerim dhe Qafmali. Ndërhyrja mbetet e vështirë për shkak të temperaturave të ulta që kanë krijuar ngrica. Në këto momente që flasim, rrugët nacionale janë të gjithat zhbllokuara, rreshtet e borës siç e shikoni kanë rënë dhe kjo na e favorizon situatën. E rëndësishme në këto kushte është kriposja e rrugëve si rezultat i ngricave dhe i erërave të forta që kanë këto. Në Fusharës, 42 familje janë të bllokuara dhe 7 fshatra pa energji, ndërkohë ka nisur në shpërndarja e pakove ushqimore. Kryebashkiaku Hil Curri tregon arsyet e shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme dhe përballjen me kushtet ekstreme. Ne kemi bashkinë Fushore që dje ka kanë një moment jashtë vështirë, plus kësaj situate ju shtuan 9 familje, 9 makina me 25 pjesëtar, të cilët kanë edhe të bllokuar. Ndërkohë në Juglindje, për shkak të trashësisë së madhe të dëborës, shoqëruar me ngrica, 10 fshatra të njësive administrative Gor në bashkin Maliq, si edhe të Dardhas në bashkinë Pogradecit, janë të izoluar. Qarkullimi, për shkak të pranisë të madhe të akullit në rrugë, është i vështirë edhe në fshatrat e Devollit të sipërm, ku kalimi bëhet me zinxhir. Për të njëjtën arsye, me zinxhir bëhet kalimi edhe në fshatrat e njësive administrative Trebinj e Velçan, në bashkinë Pogradecit, si edhe në fshatrat e njësisë administrative Vithkuq. Nga e diela është duke u punuar për normalizimin e situatës, si edhe kriposjen e rrugëve kryesore. Një dhomë shtetërore ekonomike për të gjitha bizneset në vend, kjo është denisma e fundit e qeverisë që synon të unifikojë zërin e sipërmarrësve. Andarësimi i tyre do të jetë me detyrim dhe kjo do lehtësoj paraqitjen e problemeve dhe zgjidhjen e tyre. Qeveria është rikthyer një nisme të vjetër që është krijimi një dhomë shtetërore ekonomike. Në një dokument të shpërndarë shoqatave të biznesit për konsultim, qeveria thotë se synimi është grupimi dhe përfaqësimi i interesave të sipërmarrësve në një zyrë të vetme. Nevoja e kësaj nisme vjen pasi bizneset sipas qeverisë deri më tani përfaqësohen me 180 dhoma dhe shoqata ekonomike. Duket shumë utopike për të qenë realizuese e funksioneve për cilat ka nevojë biznesi. Por në qoftë se nisma përfundon në thjesht në krijimin e një strukture e cila nuk arrin dot të gjenerojë çdo muaj një politikë projekte, një akt normativ për sektorin, atëherë është thjesht një marrë ekstra. Është njëkohësisht edhe e gabuar, edhe e dëmshme, edhe qesharake. Kemi Ministri Ekonomie, Ministri Biznesi, Ministri Finance, Këshill Kombëtar Biznesi, Dhomë Biznesi, tani shtohet edhe një institucion tjetër shtetëror që ka emrin Dhomë Tregtie Biznesi, dhe në fakt të gjitha këto të cilat paguam me paratë e taksa paguesve shqiptar nuk zgjidhin punë. Sipas skenarit të qeverisë, bizneset do të antarsohen me detyrim dhe do të paguajnë një kuotë të caktuar në varësi të xhiros. Nisma duhet të përcaktojë që kjo struktura ta ketë me detyrim që për çdo sektor të nxjerrë një akt normativ një herë në muaj. Në qoftë se nuk është e përcaktuar një gjë e tillë, atëherë thjesht kemi një taksë. Është faktikisht një taksë mirëfillt, shtesë dhe praktikisht prish edhe vullnetarizmin
që është baza e krijimit të shoqatave të biznesit për të thënë fjalën e tyre të pavarur nga drejt politikës, vendimarrjes politike. Në vitin 2016, qeveria hodhi për konsultim një ide të tillë, por u tërhoq pas kundërshtimeve të forta të sipërmarrjes. Bizneset e konsideruan taksë të mirëfillt nga e cila nuk përfitojnë shërbime shtesë. Kryebashkiaku i Tiranës inspektoi sot kantierin e teatrit kombëtar. Erjon Velje u shprehi bindur se godina e re do jetë kryefjale e kulturës në vitin 2025. Pas 2 vitesh, kryeqyteti do të ketë teatrin e ri kombëtar. Me këtë premtim, gjatë inspektimit në kantier, kryebashkiaku Erjon Veliaj u shpreh entuziast për ritmin e punimeve dhe informoi se aktualisht janë hedhur themelet dhe po punohet për katin -1 të parkingut nën toksor. Sot quajmë zyrtarisht hedhjen e themeleve të teatrit me sistemin e diafragmës dhe pastaj duke përdorur aksesin të ish drejtoria e burgjeve për të bërë gjithë vadimin e inerteve deri në pranverë dhe pastaj në fund verës dhe të kemi mundësi të dalim mbi sipërfaqe dhe të shfrytëzojmë gjithë pjesën e vjeshtë të zdimrit dhe gjithë vitin tjetër që ne kemi mbaruar gjithë karabinan. Veliaj nënvizoi se gjatë punimeve është konstatuar se teatri i vjetër nuk kishte themele. Fakti që nuk gjetëm themele do thotë që ai teatri ishte vërtet pik rreziku dhe fakti që për 3 vite asnjë trup e huaj nuk guxonte të vinte këtu dhe asnjë shfaqje nuk u mbajt. Në fakt për gjithë jetën e vet asnjë trup e huaj, po në 3 vitet e fundit as nuk guxoi të bëjë një shfaqje, do thotë që kemi marrë vendimin e dur. Shembja e godinës së vjetër të teatrit kombëtar shkaktoi përplasje të forta mes aleancës për mbrojtjen e tij dhe policisë. Komuniteti Musliman i Shqipërisë dhe Liga Islame kanë firmosur një marrëveshje e cila prek fushat e kulturës, të bashkëtesës ndërfetare dhe aktivitetet shkencore. Në funksion të bashkëpunimit mes tyre do jetë edhe vizita në muajin shkurt e sekretarit të përgjithshëm të Ligës së Botës Islame. Është nënshkruar këtë të hënë marrëveshje e bashkëpunimit ndërmjet zyrës rajonale të Ligës së Botës Islame në Bosnjë-Hercegovinë dhe kryesisë së komunitetit musliman të Shqipërisë për të mbështetur dhe ndihmuar KMSH-n në aktivitetin institucional të tij në vazhdim. Kjo marrëveshje u nënshkrua ndërmjet kryetarit të komunitetit musliman të Shqipërisë, Haxhi Bujar Spahiu, dhe drejtorit të zyrës rajonale të Ligës në Bosnjë-Hercegovinë, teksa ishte i pranishëm dhe ambasadori i Mbretërisë së Arabisë Saudite në Tiranë. Është një nderë për ne në komunitetin musliman të Shqipërisë të jemi një partner kryesor i Ligës Botërore Muslimane në Republikën e Shqipërisë. Si dhe të nënshkruajmë këtë marrëveshje për bashkëpunim ndërmjet zyrës rajonale të Ligës Rabitas në Bosnjë-Hercegovinë dhe kryesinë e komunitetit musliman të Shqipërisë për të mbështetur dhe ndihmuar KMSH-n. Ndërsa Abdullah Qari u shpreh se është një nder për të ishte sot në komunitetin musliman të Shqipërisë dhe të ofronte mbështetjen organizatës së tij në ecurinë e mëtejshme të aktivitetit institucional të KMSH-s. Ne jemi këtu për të bërë me dije se do të mbështesim komunitetin musliman të Shqipërisë fillimisht përmes firmosjes së marrëveshjes që u bë sot. Ky është një burim deri dhe gëzimi për të gjithë ne në Ligën Islame më tej dhe ky bashkëpunim urej që të jetë i suksesshëm jo vetëm për komunitetin musliman, por për të gjithë shqiptarët. Implementimi i kësaj marrëveshjeje do të vijojë me vizitën e sekretarit të përgjithshëm të Ligës së Botës Islame në vendin tonë gjatë muajit të ardhshëm, si edhe do të shtrihet në fusha të tjera me interes të përbashkët si bashkëtesa ndërfetare, bamirësia, aktivitetet shkencore, kulturore e të tjera. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe më u takofshim.